محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد. Falenderojmë Allahun e madhruar, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, Allahu xhalla xjalaluhu e ka krijuar njeriu dhe e ka lënë të lirë njeriu në zgjedhjet e tij në këtë dunja, në veprimet e tij, në raportet e tij me njëri tjetrin. Ka kërkuar nga njeriu që të jetë njeri i drejtë, të jetë besnik, të krijojë raporte të mira mes njëri tjetrit, sikur që Allahu xhalla xjalaluhu, edhe pse njeriu e ka lënë të lirë në raportet e tij, ja ka ndaluar që të bëhet i padrejt, të bëhet egoist, të krijojë raporte të këqija mes njerëzve. Ja ka ndaluar padrejtësi të ndryshme edhe ndaj njëri tjetrit. Një parim që secili musliman duhet ta ketë parasysh në raportet që ndërton me të tjerët është fjala e Allahu xhalla xjalaluhu, i cili thot: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Ndihmohuni mes vete me mirësi dhe me devotshmëri dhe me punë të mira, e mos u ndihmoni me armiqësi dhe me urrejtje ndaj njëri tjetrit. Ky është parimi përgjithshëm i çdo muslimani, çdo çështje që e ka me dikon prej njerëzve. Qoftë në ballafaqimet me njëri tjetrin, qoftë në debate me njëri tjetrin, qoftë në raportet e ndryshme që krijohen mes njëri tjetrit. Ne në këtë dunja si njerëz të nderuar vëllezër që jetojmë mbi këtë tokë, si shoqni, si njerëz në përgjithësi, i përngjajmi atyre njerëzve të cilët janë të hypur në një anije dhe ajo anija lundron mbi oqean, ndërsa dallgët dhe valët e oqeanit e godisin anijen, e përplasin anijen, dhe nëse secili prej atyre që është mbi anije nuk i merr përgjegjësitë e veta dhe nuk e merr përgjegjësinë që i takon dhe nuk e kryen që duhet atë përgjegjësi, është rreziku të fundosim. Sa mirë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përshkruar shembullin e atyre njerëzve të cilët qëndrojnë mbi dispozitat e Allahu xhalla xjalaluhu dhe atyre të cilët i neglizhojnë ato. Ka dhënë shembulli i njerëzve të cilët qëndrojnë në dispozitat e Allahut, në drejtësinë e tyre, në korreksinë e tyre, në besnikërinë e tyre, në sinqeritetin e tyre,
është sikur shembulli e atyre njerëzve të cilët kanë hypë në një anije dhe një grupi njerëzve janë në katin e sipër, ndërsa grupi tjetër janë në katin e podrumit të anijes, në katin e poshtër të anijes. Dhe këta të cilët janë ullur poshtë, të cilët vazhdimisht shërbejen prej atyre që janë naltë, me marrë diçka prej ushqimeve, prej ujit, prej nevojave tyre. Një ditë prej ditëve thonë, e pse ti shqetësojmë këta që janë naltë, pse na nuk e bojmë një vrim në anije, edhe ti marrëmi shërbime, ta marrëmi ujin direkt, pse ti shqetësojmë ata naltë? Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse këta që janë naltë nuk i pengojnë me bë këtë veprim këta që janë poshtë, që ndoshta një jetën e kanë të mirë, mos mi shqetësu ata që janë naltë, nëse nuk i pengojnë, nuk e pengojnë njëri tjetrin, atëherë është rrezik të fundosen gjithë. A nëse e pengojnë njëri tjetrin, shpëtojnë të gjithë. Do nëse nuk e lanë me bë atë punë që pastaj më shkaktu fundosjen e anijës, shpëtojnë të gjithë. Andaj të nderuar vëllezër besimtar, ne në këtë botë, se cili i kemi përgjegjësitë që na janë dhënë varësisht prej asaj që e kemi marrë në përgjegjësi. Përgjegjësia fillimisht është ndaj çdo individi. Dhe çdo individ është përgjegjës për veten e tij. Dhe Allahu xhalla xhelaluhu ka thënë wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi. Secilit njeri ja kemi bardh në qafën e tij llogarinë e punëve të veta. Secilit njeri ja kemi vendosur në qafën e tij llogarinë e punëve të veta. Ndërsa Allahu xhalla xhelaluhu thot në një ajet tjetër, wa alaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Thot dhe angazhimi secilit prej jush ka mu pa. Puna secilit prej nesh ka mu pa. Dhe nuk ka njeriu përveç se atë që angazhohet. Dhe puna e tij ka mu pa, dhe ka mu shpërblyje tek Allahu xhalla xhelalu në bazë të punës që e ka. Kjo është përgjegjësi individuale që secili prej neve ka me dhënë llogari para Allahut, për veten e vet. Pastaj vjen përgjegjësia familjare, atëherë kur ti bëhesh krye familjar. Atëherë kur ti krijon familjen, përveç që ki përgjegjësi ndaj vetes tone, ngarkohesh edhe me një përgjegjësi shtesë që është përgjegjësia familjare. Allahu xhalla xhelalu thot ja ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. O ju që keni besuar, rune vetën e juve dhe familjen e juve nga zjarri i xhenemit. Në ruje vetën, përgjegjësia individuale, pastaj je bë familjar, ruje dhe familjen tënde. Se jep llogari para Allahu xhalla xhelaluhu, pastaj pas kësaj vjen përgjegjësia e përgjithshme. Përgjegjësia që kemi ndaj njerëzve, nëse ti ke marrë përgjegjësinë prej tyre, nëse ti ke marrë besim prej tyre, atëherë do kime dhënë llogari për gjithë ata që është në kompetencën tënde, e ti ndoshta e ke neglizhuar apo e ke anashkaluar. Allahu thot, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allahu ju urdhron juve që amanetet që i keni marrë mi kthye tek pronarët e tyre. Amanetet që i keni marrë prej njerëzve, mi kthye secilit atë që i takon. Kjo është përgjegjësia e përgjithshme. Andaj varësisht prej angazhimit që e bën njeriu në këtë dynjë, e ka edhe përgjegjësinë para Allahu xhalla xhelalu. Mirë, po më e rëndësishmja është dhe ndoshta më e madhja është kur ti merr përgjegjësi për njerëzit. Kur ti ki dhe jep llogari për njerëzit, për jetën e tyre, për mirëqenien e tyre, për përmirësimin e gjendjes së tyre, kjo është llogari më e madhe tek Allahu xhalla xhelalu. Andaj të nderuar vëllezër,
Nëse dëshirojmë që të jemi në nivelin e përgjithësisë, nga ajo që kërkojmë prej njerëzve dhe e marrmi prej njerëzve, në përgjithësi e para është të jesh i sinqert me Allahun. Të jesh i sinqert me Allahun në përgjithësinë që ki me marrë ose e ke marrë. Dhe përgjithësinë ndaj Allahut, përgjithësinë ndaj njerëzve, ta të punojsh me ta me frikën ndaj Zotit. Me frikën ndaj Allahut. Kush e merr përgjegjësinë ndaj prej njerëzve, me dronë e Zotit se a ka me ja dal kësaj përgjegjësie apo nuk ka me ja dal, dije se Allahu ka me ndihmue. Allahu ka me ndihmue me kryat përgjegjësi ashtu që është dhe mos mu korrit kurrë. Se e ke kërkuar ndihmën e Allahut, edhe kur e ke marrë përgjegjësinë, ke thonë o Zot, a muj me ja dal që sa ja veç për lypjën e kot? A muj me ja dal kësaj përgjegjësie? Allahu Gjelle Gjelaluhu thot, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Nëse ja keni frikën Allahut, Allahu ja mundson juve që t'i bani zgjidhjet në mënyrën e duhur. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ai cili ja ka frikën Allahut, Allahu i ban rrugdalje atij, i ban zgjidhje në problemet e ndryshme. Pra kjo është shumë e rëndësishme të nderuar dhe në përgjithësi që i marrmi mbi supet tona, sepse kur i marrmi me frikën dhe me dronë e Zotit, atëherë sigurisht se ka me pas sukses dhe rezultat në aty që e ke marrë. Tjetra, duhet që ti dish në hollësi përgjegjësi që i merr ti si individ. Sidomos kur ka bëj me përgjegjësi që i merr prej njerëzve. Në hollësi duhesh me i ditë gjanat, çka janë prioritetet tua, cilat janë përparësitë tua, cilat janë ato shërbime që ti duhesh me i kry. Ti në realitet, nëse merr përgjegjësi prej njerëzve, je një shërbëtor i njerëzve. Tjetra duhet me llogarit apo me këshyr përgjegjësinë që e ke marrë si ngarkesë dhe si obligim, e jo si nder dhe privilegj. Njeriu edhe nëse e kërkon përgjegjësinë, duhet ta falenderoj Allahun Gjelle Gjelalu në ty dy anë. E falenderon Allahun nëse ta ka mundsue mo kon bartësi asaj përgjegjësie. E falenderon Allahun, po e falenderon Allahun Gjelle Gjelalu edhe nëse nuk ta ka mundsu mo kon bartësi asaj përgjegjësie, sepse të ka shkarku Allahu Gjelle Gjelalu nga ajo ngarkesë që e ka ngarkue dikën tjetër, e nuk të ka ngarkue tyje. Pastaj të nderuar vëllezër, përgjegjësinë ndaj që i merr, duhet me i shikue me etikën e moralit, me etikën e sjelljes, me etikën e raporteve të mira. Nuk janë të mira ato raporte që krijohen mes njerëzve, publikisht në debate të ndryshme, me linçime të ndryshme, me akuza të ndryshme, me fyrje të ndryshme. Këto nuk janë të fesë, as nuk janë njeriu të mirëfillt. Raportet duhet të krijohen mbi tolerancën ndaj njëri tjetrit, mbi paraqitjen e gjitha projekteve që i kije, në marrjen e asaj përgjegjësie, mirë po jo në fyrje, jo në sharje. Ne jemi vëllezër, nuk jemi armiqtë të njëri tjetrit. Dhe raportet që duhet t'i kem mes njëri tjetrit, duhet t'i kem në këtë bazë, në bazën vllazërore. Dhe tjetra t'i lutesh Allahu Gjelle Gjelalu që ta bartës atë përgjegjësi me amanet të plot. Me amanet të plot, sepse që tham Allahu Gjelle Gjelalu do t'jetë në ndihmën tane nëse ti je prej atyre që i kthehesh Allahut dhe i lutesh Allahut që mi ja dal faqebardh në atë përgjegjësi që e merr ti mbi supet e tua. Andaj këto janë disa prej gjanave që na ndihmojnë të ndërrojmë vëllezër çdo herë kur marrim ndonjë përgjegjësi mbi supet tona, që të jemi në shërbimin e njerëzve, në shërbimin e familjes tonë, në shërbimet tona individuale,
gjithmonë kur i ki parasysh këto, kur je i sinqert me Allahun xhelle xhelalu, kur e bën me dronë e Zotit, kur e bën do të thotë në formën më të mirë që është e mundshme, ki me pas edhe suksesin, edhe ndihmën, edhe përkrahjen e Allahu xhelle xhelalu. Mos të mbështetemi në vetët tona, e mos të mbështetemi në forcat tona, sepse njeriu është i lehtësh. E gjithmonë, sidomos kur merr përgjegjësi, nëse mbështetesh në fuqinë tënde, ta dish se s'un kimi ja dal kurrë. Nëse mbështetesh në kokforcinë tënde dhe në mburrjen tënde, ta dish se s'un kimi ja dal asnjëherë. Nëse mbështetesh në fuqinë e Allahut dhe në ndihmën e Allahut xhelle xhelalu. Dhe për fund e lusmi Allahun xhelle xhelalu që të na dhuroj gjithmonë në jetën tonë mençuri, maturi, na dhuroj dashuri mes njëri tjetrit, respekt mes njëri tjetrit, tolerancë mes njëri tjetrit, afërsi mes njëri tjetrit, të garojmë në punë të mira dhe në punë të hajrit, në atë që Zoti e ka urdhëruar, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ndihmohuni me zveti, me devotshmëri dhe me mirësi, e jo me urrëtie dhe armiqësi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.